Korsaraj. Kush e di, kush e di reagimin në tim. Unë kam pasur një, kam pas një... Si pra emri, i tham sa vjeç je, thot, pse thot? Çka? Po ti do më ardhë mu me m'vet për moshën sa e kam që qëtin ty e radio se diçka? Po si na të Po lut nuk lojë pytet gjithë kohës, robi o bro. ashtu. Mos Ma, na- alo, Jo, jo, mos na- jo, jo, Mirëmëngjes. ti mund është me ardhë si njeri me ardhë me m'vet, ylla mu me ditë moshën tane. Jo, sa vjeç je? Është i Sa sumët vjeç pa, je? e, nuk është, Sikur- sikur nuk është thu që etike. une Jam jashtë kësaj shtëpie. Ma, dona. Sa vjeç, o vlla, thash, sa vjeç je tash unë? Kolegu e tjetri? Se i ka unë, Qysh? i ka unë. Po do me thonë ju jeni i koordinu në mes veti për me nxjerr diçka për Prime, a qysh? Nëse jeni ka vuni kaq shumë Po për da, u Prime, kish- kallzoni. Kallzoni se ja epi rastin. Pa pik problemit. Është shumë i vogël e burr. A? Është shumë i vogël. Une, Me qa përvit- që, qa që vogël jam me ta ty rast që vjen ti merresh me mu. Ishte çështje moshë, më vlla. Që ishte moshe? Sa vjeç është filani, sa vjeç është festegu, sa vjeç është festegu. Kaq. Jo, jo, mu, mu më ka Femër, pyet, mu jo më ka është pyet. mashkull, unë di që mashkull. Mu më ka pyet. Po, ma sa kam informacion. Tash e pyete Big Mamën, më fal. Jo, me Big Mama. Informacione për mu s'ki asnjë ti. Jo, po, e di Jo, po, jo, jo, informacion pra informacion që për mu s'ki ti, se s'më njeh. që e mashkull, Po s'din minimumi. kush jam, nuk din kush jam. Minimumi që e Çka mashkull, bëj, o burr. tek Ka- bëj. është informacion Po thuj kam minimum. informacione për ty thuj kam. Ti s'ki veç e din që jam mashkull. Ku ti di, më burr? Më shen kështu Po që kaq shen si kaq njeri. informacion duhet, mos duhet më shumë burr. Po, Po s'kam. Informacionet që të vynë ty është mosha, do më thonë është informacione edhe Po. kjo që po të vynë. Po, të, po, bravo. Edhe pse s'ma the ti tash unë ta duhet Po më. hiq, do më Hajde thonë mos këtu, u mundo hajde me këtu. nxjerr Ha, më diçka gjeme. nga konteksti për me dalë në prime i ndërum. Kush më dal prime valla? Me ty më dal prime, mos dal asnjëherë me ty Po prime. shihesh, Unë me ty prime? po veç që ka shihesh. Valla, se ne se ni- nisa me ta Po thon ti pak. veç po shihesh. Nisa me Thuje, ta thon pak pak edhe dje. Po. Tani me fletore, Qa është me fletore? me ardh Veç pak Roni, veç një minut. me ardh me fletore, pra një ditë kështu, një ditë do jem kështu, një ditë do jem kuzhinier, një ditë do jem kështu, një ditë do jem mbrojtës, një ditë do jem sulmues, një ditë do dështosh. Qysh e Skaletat, kupton- qysh e kupton skaletat ti? dështojnë. Po qysh e kupton ti këto me fletore? Spontaniteti vlerësohet, skaletat dështojnë. A spontan të erdhe me ma lyp moshën, a? Ciao. A të diskutoni si e burr? O Roni, ku është ushqimi i Dardanit? Qa ta është me thonë Ronin falum? Kur gjë? Se di? Jo. Fal, se të ndërpreva. Jo, kjo është ju ndërprej juve. ne. Jo, jo, me mu s'ka aj, së në debat me të zbaj, nëse është i zoti me bo debat, do të vjen, të më vetë si njeri. Ama jo, do me thënë me ndryshu ti kontekstin tënë si person për një ditë para prajmit, bre? Që ndrë vetja, pitanës, dhe i prajmëtën edhe etë. Qëre ky, unë i thash edhe vetë, pak i çuditshëm se po kqyr, po na vjen këtë vëmro, po E, ku ti është jena të ashtu, bo diçka. me im Po po gjithkohës. në vllaqko, Jo, i punës nga- tonë nuk se është- s'jena të bo. Nuk është ideja aty, ama mos u bë klysh i dikuj. A je të kuptu? Mos u bë klysh i dikuj kur ti je ardhë vet edhe ki me dal vet. Këtu është esenca e muhabetit. Hajde. Pse klysh i kujt po mendon ti që ka më Po bukur? klysh i dikuj ai mundet me kon. Po hajde Derisa edhe ti, edhe vin- ti mos jep deklarata pa Jo, dhënë jo, këtë. është klysh i dikuj për derisa vin 2-3 vet vetin për mua.